E shtuna ka rezervuar sot mot me diell, por me temperatura të ulta. Kjo ka bërë që qytetarët dursak t'i gëzohen rrezeve të diellit. Plazhi i madh ka qenë sot i tejmbushur me njerëz, të cilët kanë mbushur vijën bregdetare. Ashtu siç të shihet nga pamjet e marra sot nga operatori ynë, plazhi i madh i ha rikthyer lëvizjet e qytetarëve, të cilët kanë bërë ecjen tradicionale përgjatë bregdetit. Në shoqërinë të afërmve, miqve, dursakët kanë shijuar sot një të shtunë në natyrë. Via bregdetare ka nisur këtë vit të pastrohet më herët dhe kjo e ka bërë më tërheqëse për qytetarët xhiron. Dita sot është karakterizuar nga një moti qëndrueshëm me alternime vranësirash dhe kthjellimesh. Temperaturat nga ana tjetër kanë pësuar një rritje të lehtë nga 0 deri në 14 gradë Celsius. Era ka fryrë në drejtimin verioro-verilindor, ndërsa forca e vallëzimit të det ka qenë deri në 4 ballë.